Na për surpriza online, e kena një surprizë për ty, e kena edhe një letër me lexu, me tregu për kujt e ki surprizën. I dashur vëlla, nuk di nga t'ja filloj që ta shprej se sa i rëndësishëm dhe sa ki vlerë ti për mua. Je njeri i mrekullueshëm. Jam e bekuar që të kam ty. Faleminderit për bekimet që mi ke dhënë gjithmonë. Në këtë ditë ti ke të gjitha bekimet e mia. Sa herë që të shoh ty, sytë më mbushën dritë. U bekoftë ai djep ku nana na ka rrit. E njëjta dashni si kur ishim fëmijë. Sa herë që më merr malli te ti vlla vi. Po tash po na dajnë kufijtë e zemra gjithmonë na qan. Malli në zemër na ka vra, si dikur prap du me t'pa. Dashni tjetër në botë nuk ka, sa ka motra për ty. Për dajën më të mire. Faleminderit për gjithçka që ke bë për ne, daj. Kur ishim të vogël, daj, të gjithë dëshirat na i ke plotësu. Në shtëpinë tënde jemi ndje si në shtëpinë tonë. Urime ditëlindjen, vëlla e daj. Të urojmë të gjitha të mirat e kësaj jete. Paç shëndet e lumturi gjithmonë. Edhe në faje edhe në sherre si fëmijë kem gabu, por dashnia e pastër shpejt na ka pajtu. U shtoftë e u gëzoftë gjithmonë kjo dera jote. Me shumë dashuri, motra jote Arjeta, dhëndri Nazimi, mbesa Lora, nipat Lorisi dhe Edi. Faleminderit. Urime edhe për neve, inshallah i bani 100 vjet, inshallah keni shëndet e të më të mira ti. Faleminderit shumë.